Edhe këtë javë ne morëm një adresë për një shtëpi të bukur në Gjilan. Bëhet fjalë për shtëpinë e Agim Latifit, e cila sapo e pam na la përshtypje mjaft të mira sa i përket eksterierit të saj. Një shtëpi e bardhë me xhama të mëdha e të zeza dhe me disa taraca në kuadër të saj janë disa nga karakteristikat të cilat na ranë në sy sapo ne shkuam atje. Por edhe ky kopsht, të cilit duket se i kushton një rëndësi të madhe, është karakteristik në këtë shtëpi. Shtyllat të cilat janë të vendosura para derës së hyrjes i japin kësaj shtëpie një stil dhe një hije shi të madhe. Edhe ngjyra e bardhë, e cila është përdorur në fasadimin e të shtëpisë, luan rol të rëndësishëm në cilësimin e saj si të bukur dhe moderne. Duket se në kuadër të kësaj shtëpie taracat janë mjaft të rëndësishme. Pronari i kësaj shtëpie ka vendosur që shtëpia e tij të ketë 4 taraca, në mesin e tyre edhe këtë në katin e parë, të cilën e shfrytëzojnë shumë gjatë stinës së verës. Kështu dukej eksterieri i kësaj shtëpie, ndërsa tani sigurisht se shumë nga ju jeni kurreshtar për të parë interierin e saj. Ambienti të cilin kishin krijuar ata na bën edhe neve të ndihemi shumë rehat. Gjatë vëzhgimit në këtë hapësirë, pam se është një ambient mjaft i pastër ku pronarët kanë vendosur që përveç elementeve të domosdoshme, aty të mos vendosin gjë tjetër. Në gjithë këtë hapësirë që po shihni, dorë kanë vetë pronarët e shtëpisë, zotria Agim Latifi dhe zonja Shukrane Çoromi, e cila na shpjegoi më detajisht se çka karakterizon dhomën e tyre të ditës. Kjo është një hapësirë tepër e madhe, edhe është e stilit krejt qelun në altë poshtë, për shkak se e du hapësirën, edhe nuk e kam ngarku si që peshin edhe vetë me shumë mobile, me shumë sende, kom dash veç me pas hapësirë shumë. E kemi zgjedhë ngjyrën e bardhë ma shumë, për shkak të normal peshini është në kombinim me zezën, përveç perdeve që janë, kom dash pak mjath y kësaj bardhë e zej, kom bot tjorgovanta, gjithçka gati pothuajse është kombinim bardhë e ze. Ngjyra e bardhë që thash më ka pëlqy, se sidomos unë edhe burri gati krejt pothuajse vetë e kena bo qysh ka mu do, këse përveç qyteti i parë, ndërtimit jashtëm që ta bën veç arkitekti. Por cilat kanë qenë arsyet që zonja e shtëpisë ka vendosur që ngjyra e bardhë të mbizotrojë në shtëpinë e saj.
motor ngjyra e bardhë, ka dhe ma shumë dritë shtëpia, duket ma e ndritshme dhe sipas meje duket shumë ma bukur, nuk e du errësirën, thash e du hapësirën, e du dritën, edhe pak a shumë kum dashur që to mi